Javën që e lanë pas, post referendumit, edhe një ngjarje tjetër ishte në qendër të vëmendjes së opinionit sportdashës, të cilën e organizoi komuna e Sarajt. Me rast, figura ish kampionit botror dhe evropian në karate, Enver Idrizit, u kurorzua me një aq solen duke emruar palesën sportive në Saraj me emrin e këtij kolosi të karatez botërore, falë sukseseve të cilave na njohu Ballkani, Evropa, madje edhe bota. Se Enver Idrizi gëzon autoritet dhe respekt të madh në opinion, më së miri dëshmon prezenca e mysafirëve të shumtë, të cilët kishin ardhur nga të gjithë tatrojet mbarë kombëtare dhe diaspora, si Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, madje edhe nga Zvicra, Gjermania, Franca, Amerika e Kanadaja, e kështu me radhë. Enver Idrizi, kudo që është paraqitur gjatë karierës së tij briljante, asnjëherë nuk ka mohuar identitetin e tij kombëtar, duke cimentuar preardhjen dhe kombin me të cilin është mburur dhe asnjëherë nuk ia ktheu shpinën. Vetë emrimi i palestrës sportive në kuadër të shkollës fillore Dituria, me emrin palestra sportive Enver Idrizi, iniciativë kjo e ish-kryetarit të komunës së Sarajt, Bekim Muratit, dhe vazhdimësi e kryetarit të tashëm, Blerim Bexhetit, dëshmojnë se Enver Idrizi ka qenë dhe mbetet figurë e nderuar dhe respektuar e kombit ton kur është në pyetje karateja elite evropiane dhe botërore, i cili ngadalë, por sigurt, por shndërrohet në një legjendë të vërtet të sportit ton mbar kombëtar. Post tjerash, emri Enver Idrizit figuron edhe në lapidarin e kombit, ku post Enver Idrizit shkëlqejn edhe emrat e nobelistëve Nën Tereza e Ferit Muradi, pastaj Ismail Katares, Ibrahim Rugovës, Recep Çolsis, Dritaro Agollit, Omer Kaleshit, Gjergj Kastriot Skënderbeut, familjes Adem Jashari e shumë të tjerë. Përfshi këtu edhe emrin e karatistit më të mirë në botë të gjitha kohrave në kategorinë absolute. Për ta madhëruar këtë solemnitet, e vogël ishte hapësira ku u tubuan mysafirët për të qenë prezent në këtë ngjarje të rrallë të këtij lloji, e ndoshta edhe të vetmin deri më tani. Me ovacione dhe duartrokitje frenetike u ndërpret disa herë fjalimi Enver Idrizit, paraqitja e të cilit mezi u prit nga të pranishmit në qendrën e Sarajt. Mirëmbrëma Sarajevo. Si unë pregatit qash me fol, po po foli qash sa di. Mas pari përshëndes shtatorën e Isa Boletinit edhe nipin e Shaban Pëllugjës, zoti Gjavitin me Skenderin që ka ortu një përshëndetje. Mësëm kesh këptoni do konë që jaroj, po filloj prej kryetarit komunës Qajirit, zoti Visar Ganiur. Përshëndes topin ten doktorave që meren me mu, është Njazi, zëti Fatmire dhe Shashivari. Përshëndetje për profesorin tonë që ka qenë 30 vjetë me dreze, zëti Elezin. Përshëndetje themelust e akademijës, Besnik Murati, Gjelal Lata edhe Gjelal Idrizi. Përshëndetje kampionin tonë, i cili ka tituj matë maj këtu në Maqedoni, shumë sukses e Beratit, po këthena ka kjo onë. Përshëndes një komandant madh i cili është legjende gjallë. Ndoshta i shoha kur një asë ndodhë me padek i shendë ndër legjendat madh të majhë histori shqiptare. Komandant Leka me shushnin e vetë. Përshëndes themelusin e karates Kosovës i cili është i pari ndër port atje Nagib Muratin, profesor. Përshëndes një njeri i cili më kanë su shumë këtu në Sarajevo. Dënja më bërtitke, dënja më shojke, dënja më diqka. Doktor Jon, Shema, Shem, falimdere për gjithat, deri shtash me shështin e vetë. Përshëndes kryetarin matë të mirë, deri shtash një histori të karates të Kosovës, zëtëni Ismet Krasnishin, sekretarin Nazmi Goshin, Isak Surin, ako marrë dukon, përshëndes edhe ardhëmërien tonë, Evremin. Unë sot jam shumë i lumtur që në mes e njëve kom emocione. Emri im ja filloj prej këtujt, po nuk e shgenjeva Sarajnë o pete prune emrin këtu. Kom shumë medale ku marrë medale me cindra medale, tituj ku marrë, po sot ndina krenar kur
e ndjej edhe lexoj edhe shoh emrin tim Enver Idrizi. Për ato është fajtor kryetari i komunës i cili e ka organizuar këtë spektakël në nivelin më të madh që ekziston, zotri Berim Bexheti, i cili ja ka fillu zotri Bekim Murati, shumë suksese. Edhe e kena biznesmenin më të madh shqiptar që ekziston tretona Enver Maliqi, i cili është një humanist shumë i madh që i ka ndihmuar popullit ton shumë. Një aplauz të madh. Zdia Kumaru dokon ajo na edhe kushit e mirë. I përshëndes gjithë, edhe një përshëndetje special për vllazit e mi Besimin, Afrimin, Lulin, Agimin, Idrizin. Jam shumë i lumtur që jam sot në mes jinu. Faleminderit shumë. Politikaj, punëtor sportiv, sportistët të gjitha sporteve dhe dashamirë të kampionit botëror ishin vetëm një segment më tepër i kësaj mbrëmjeje madhështore e cila i u dedikua figurës më emblematike të kombit kur është në pyetje sporti. Enver Idrizi, pas ceremonialit kryesor, kur zbulua tabela me mbishkrimin, palestra sportive e shkollës fillore Dituria, Enver Idrizi, i cili ka lindur në Saraj dhe krenohet në këtë vend, apo vendinjen e ti, pas ti akti në ndikimin e emocioneve dhe gëzimit, u shpreh te jeti knaqur dhe mirë njohës për iden dhe jetësimin e saj nga komuna në fjalë. Enver, me sigurisht ke një moment të cilin gjatë e ke prit në jetë, këtu linde, këtu e fillove karjerën, këtu kthehesh prapë, është një moment mjaft emotiv, një moment i cili normalisht e ti do të mbosh në kujtime një kohë të gjatë në jetën. Jam shumë i lumtur që jam sonë të këtu në vendin tem, këtu ja fillova emrit edhe e pretesova emrin këtu me ju krejt bashkë, se pa ju së qam ujtë me pru këto, po ajo e sija maj madhe dhe knasija maj madhe të gjitha medaleve që ku marë, është kur ta she, e ndjene dhe e preton e emrin, ki emrin është për ardhëmërinë e fëmijëve tonë, që ka dhe shumë emnat naj, që të fëmijët tonë duhet me i përcil rrugë tona edhe me qenë ata dhe më të mirë se ne. Një porosi deri të gjeneratat e reja? Unë kësha pas dëshirë, sa ma te për gjeneratat e reja mi printe, ku ekzistojnë pedagogat e krejtë, sa ma te për mishti sport, kulturë dhe artë, se këto e në tre segmenta që i shteti nuk mundet paktor. E falendroj shumë komunën e Sarajit, prezidentin e Sarajit, Berim Bexhetin, edhe ish kryetarin e Sarajit, Besim Muratin, të cilit dhanë kontribut madhë me stafin e vetë, edhe gjithve juve me dijet që gjithë të një për cilë, ju falendroj shumë, ju falendroj. Të falendrojmë edhe ne ty për gjithë atë që në ke dhuruar si kom. Unë e gjithë kom tonë, unë jam një shërbetor ju, edhe gjithë kom e qenë, edhe kom e ku të duhet, qka të duhet, kom e ndimu, që ata që duhet, edhe që tatë shumë njerë dhe tatë që ku i kini zemë në teme, jam me ju gjithë. Ato që bëri Enveri për sportin dhe kombin shqiptar në kohën kur a i veproj dhe jetoj, apo arriti kulminacionin e karierës së tij jashtëzakonisht të pasur, e kanë bërë pak sportist. Enver Idrizi asnjëherë nuk mohoi as anashkaloi preardhjen e tij ilire, duke ia bërë me dije Evropës dhe botës se i takon kombit shqiptar dhe krenohet me traditën, kulturën dhe të kaluarën e të parëve të tij. Me një fjalë, kudo që është prezantuar, asnjëherë nuk u thye e as u dëshprua, por i mbeti besnik familjes, kombit dhe fisnikërisë të cilën e ka trashëguar nga të parët e tij. Se kemi të bëjmë me emër dhe mbiemër të respektuar të sportit më elit botëror, dëshmojnë edhe pritjet të cilat i janë bërë ati, kur është shpallë qytetar në deri i Tiranës nga ish presidenti Bojan Nishani, i Prishtinës nga Indjeri Ibrahim Rugova, më pas qytetar në deri i Mitrovicës, Ferizaj, Prizrenit, komunës e Qajrit, e shumë institucioneve tjera relevante shtetërore. Ndër tjerash, mysafirët të cilët u tubuan dhe kishin ardhur nga të gjithë tatrojën barë kombëtare, u shprehen me fjalë të zgjedhura kur është në pyetje figura dhe vepra e sportistit më të suksesshëm shqiptar, i cili atë shumë afirmoj kombin, sa që vështirë është të gjenden fjalë me të cilat do të përshkruanim rrugën që kaloj Enveri derisa unë gjithë në majet më të larta të karates balkanike, evropiane dhe botërore.
bekim iniciativa ishte e juaja, e përfundoi kryetari aktual, keni bën një protestë të shkëlqyeshme. Absolutisht unë jam krenar dhe ndjehem shumë i lumtur që pas disa muajve projekti i cili u fillua para 5-6 muajve sot finalizohet me sukses dhe kjo sallë sportit përfundimisht mban emrin e kampionit botëror Enver Idrizit. Enver Idrizi absolutisht që meriton edhe më tepër. Enver Idrizi është një personalitet shumë i madh me përmasa botërore. Kjo është minimumi të cilët ne mund të bëjmë në këtë faza. Enver Idrizi meriton që emri i tij të shkruhet në arenat kombëtare, në arenat nacionale. Më vjen mirë që ky njeri i cili sot është krenari e gjithë shqiptarisë, mu fazat, fillimin e karrierës dhe jetës së tij ka filluar këtu në këtë shkollë, këtu në Saraj. Unë jam shumë i sigurt që nga ky vend, nga kjo sallë, e cila do të mbajë emrin e të madhit Enver Idrizi, do të dalin kampion edhe kampione shumë të mira në më tepër sfera të sportit. Unë përgëzoj gjithashtu edhe kryetarin aktual të komunës, cili ka bërë një punë shumë të mirë dhe në një afat kohor shumë të shkurt finalizoi këtë projekt madhështor për jo vetëm për banorët e komunës Sarajt, por për gjithë shqiptarët në përgjithësi. Zoti Blerim, komuna e Sarajt ka bërë një protestë të shkëlqyeshëm, nderon sportistët të cilët kanë nderuar kombin. Tashë të tje palestra sportive në kuadrë të shkollës aktuale do të mbanë emrin e këti kolosi karatistit më të mirë në botë në kategorinë absolute. Ishte nderë dhe knaqësi për mua, po edhe për qytetarët e komunës Sarajt, për gatishmërinë e dyanshme edhe të zotit Enver Idrizi, kampionit Enver Idrizi, po edhe për ne si institucion, edhe për mua si kryetar komune, që e kurorzuam këtë aktivitet. Enveri lidhët me Sarajnë dhe ne lidhemi me Enverin. Ajo është i lindër këtu, këtu ka mësuar dhe kjo ka qenë gjëja më e vogël që ne kemi mund të bëjmë për kampionin Enver Idrizi në krahasim me promovimin që i ka bë, edhe Sarajt, edhe shqiptarve, po edhe shtetit, dhe kjo le të jetë një fillim i madh këtu në komunën e Sarajt që të fillojmë përkujtojmë emrat që kanë dhënë kontribut të çmueshëm dhe uroj që shumë të ri dhe të reja të ndjekin rrugën e kampionit ton të dashur Enver Idrizi dhe nesër duke qenë idhull, model i punës dhe suksesit Enver Idrizi për rinim e sotit, që edhe ata nesër të kurorzojnë aktivitetet e tyre. Edhe njëherë një falënderim të veçantë edhe për kampionin Enver Idrizi që ishte dakord që kjo sallë të emërohet me emrin e tij i cili ka shëndrit, ka shkëlqi në gjithë rruzullin toksor. Jemi gjithë të nderuar, zotin nën presidenti i komunës Shkupit, kjo palestër sportive mban emrin e kolosit, në thot njerin dhe sportistëve më të njohur shqiptar për mes të cilive në ka njohur bota. E përshëndes iniciativën e komunës Sarajt, që ka vendos me përuru emrin e Enver Idrizin në salën e sportive e këtu në Saraj. Enver Idrizin, për Enver Idrizin s'kemi nevoj shumë të flasim, ka fle, flasin rezultatat e ti, meritat e ti, që ka bo për sportin edhe këtu në Shkup, edhe në Maqedoni, po edhe në botë. Enver Idrizi është legend i gjallë, edhe është idol edhe trive sot që ka e në këtu. Si generatave të reja. Generatave të reja, edhe kom dëshirë shumë këto tri që ka pisho këtu, me shku mas hapit Enver Idrizit edhe ata të bohen sportista, edhe të bohen sukseshëm se është edhe ajë. Sporti është ambasador i një kombit. Enver Idrizin e kemi ambasador matë mirë, shka e përfason kombin tonë në Evropë edhe gjithë botën. Jeni njëri sportit, jeni marë gjatë kohë me sport, një potes i shkëllqyë shumë i komunës Sarajt, e cila vendosi që palestra sportive në kuadrë të shkollës aktuale të mbanë emrin e kolosit, karatistit më të mirë, të të gjitha kora vjohet në shqiptarë, por edhe në botë, kur është në pytje kategori absolute. Po, kuptohet, sot jemi gjithë të lumtur, pasi që komuna Sarajt dhe kryetari i saj kanë vendosur që këtë palestër sportive ta emërojnë me emrin e të madhit sportist, karatist, kampion bote i shumë fisht, Enver Idrizit, dhe kuptohet që ne jemi gjithë të lumtur, pasi që ai e meriton këtë,
e meriton edhe gjatë kohës si sportist, e meriton me rezultatet e tia, por edhe pas mbarimit të karierës e meriton pasi që Enver Idrizin ne të gjithë e njohim si një humanist i madh dhe përkrahas i madh i të gjithë sportistëve pa marrë parasysh në të cilin sport janë. Bisedojmë edhe me Berat Jakupin, emër i njohur, emër i nderuar dhe i respektuar i karatesi, jo vetëm në vend, por edhe jashtë kufinjeve. Berat, me siguri, Enveri kur ka arritur në majet karatesë botërore, ti ndoshta atëherë ke filluar karrierën apo ke qenë i vogël, me siguri sonte jemi gjithë të nderuar që jemi sonte këtu në këtë përurim. Për mua është një kënaqësi shumë e veçantë që jam në mesin e gjithë këtyre personalitete, po ashtu dua të falenderoj edhe kampionin apo idhullin tim, zotëri Enver Idrizin, i cili më bëri ftesën që të jem sot pjesëmarrës dhe me shumë kënaqësi pranova ftesën që të jem në këtë inaugurim të sallë të palestrës sportive që sot quhet Enver Idrizi. Mund të them lirisht edhe kam thënë edhe disa herë që për herë të parë kur kam veshur kimonet e bardha, i pari i cili më ka lidhur brezin ka qenë kampioni Enver Idrizi dhe nga i moment unë jam inspiruar me sportin e karates dhe kështu që vazhdoj të merrem me sportin e karates gati 18 vite. Dhe gjithsesi që Enver Idrizin e kam pas si një pikë synimi se sa mund të arrijë një sportist shqiptar nga trojet tona dhe ka qenë një motiv për mua sepse Enver Idrizi ka qenë ai person i cili unë si Berat çdo herë kam menduar që mund të arrij suksese derisa do me thënë mund të arrij suksese edhe pse jemi një shtet shumë i vogël. Do me thënë Enver Idrizi ka qenë një simbol për mua dhe për atë shkak të unë kam një respekt shumë të veçantë dhe po ashtu uroj që kjo sallë të funksionoj në mënyrë të shkëlqyer dhe po ashtu kjo është edhe një motiv plus për mua që pas disa sukseseve nëse arrit të paktën të mbrik Enver Idrizin e shoh që respektohen sportistët maqioni dhe kjo është një motiv shumë i madh për mua. Ne jemi stafi i banjës Llokotit, të cilët patëm fat që në momentet e lëndimit të Enverit neve të kontribuojmë të japim ndihmën që ai për këtë manifestim të organizuar nga komuna e Sarajt të jetë në kamët e veta dhe të takzoje këtë mirënjohje që edhe atë. Ju përshëndesim gjithve. Bisedojmë me Besnik Muratin, emër i njohur dhe i respektuar i karates, keni funksion në Federatën e Karates së Maqedonisë, e cila po arrin suksese. Zoti Besnik, sonte jemi këtu për një rast krejt tjetër, me iniciativë të komunës Sarajt, shkolla fillore pranë shkollës, do të palestra sportive pranë shkollës fillore Dituria në Saraj, merë emrin e kolosit të sportit shqiptar, kur janë në pyetje sportet luftarake, Enver Idrizi. Do të një hapi qelluar një. Aktivitetit të cilin ai komision apo këshilli që ka marrë këtë vendim është tepër i qelluar, duke pas parasysh se figura Enver Idrizi meriton edhe më tepër, sepse është një ikon i sportit të karates që ka motivuar shumë të ri që të meren me këtë sport dhe në vazhdimësi të gjithë tipit ish një nga një ata thunë sigurisht që edhe unë duhet bëhem si Enver Idrizi. Por kryesorja është ajo se Saraj me këte ka bën një punë shumë të madhe duke qenë një teritor që këtu bashkohen edhe di lumet kryesor që kanë burim në teritoret shqiptare, lumi Ilirida, Treska dhe lumi Vardar, edhe unë shpresoj që edhe të rritë, sikur se që nuk ndalen këta dilumej, nuk do të ndalen edhe me arritjen e rezultateve sportive. Tjetra është tepër e rëndësishme, se me këtë nderë që kanë bënë ata zotit Enver Idrizi, i cili normalisht që këtë gjë e meriton, kanë bënë nderë edhe të 200 milion njerëzve në nivel botëror që meren me karate. Me një fjalë kanë renderuar Enver Idrizin, karaten dhe sportistët të cilët meren që thash pak para janë afro 200 milion njerëz në nivel botëror. Ju falenderoj zotit Besnik, shpresojmë këtë hap të ndjekin edhe komunat tjera kur janë në pyetje sportistët cilët kanë lënë gjurmë.
Shkupi ka bën shumë aktivitete, tash erth edhe Saraj. Saraj është një vend më i bukur i regionit të Shkupit dhe mendoj që është shumë e qelluar përsëri e përsërisë. Besoj që do të ndjekin që duke thënë na teoretikisht, por praktikisht kjo vërtetohet që sportistët janë ambasador të kombit. Dhe kjo në praktik këshilli komunal dhe të gjithë ata që kanë qenë iniciues, edhe shkolla që ka pranuar në afërsi që gjendet kjo palestër, të mban emrin Enver Idrizi, ka nderuar 200 milion njerëz. Faleminderit. Zoti Xhelal, e njihni Enverin gjatë kohë, e njohim së bashku, një hap mjaft i qelluar i komunës së Sarajit, prej sonte e tutje palestra sportive në kuadër të shkollës fillore Dituria do të mban emrin e Enver Idrizit, njeriu i cili aq shumë ka afirmuar kombin saqë vërtet është një mrekulli e veçantë. Besoj se është një hap i qelluar. Fjallët që ju i thoni, u vudën vetëm të i vërtetoj. Sepse me Enveri kemi qenë karatis të bashku, kemi shtru së bashku, dhe një ndër rrugët që aji kanë djekë, ne kemi ndenë basa ti dhe kemi mundësuar që aji të arri atë që arriti sot. Kjo do të thot një respekt i madhë për karatenë, si sport luftarak, mirë po, në përgjithësi një respekt për sportistët në Maqedoni, shqiptarët të cilët janë kuadru në për sportet të ndryshme. Në këtë rast, Enveri arriti në pjedestalin botëror, që do të thot që me të vërtet një merit e madhe dhe për Sarajin i cili e pati këtë kampion bote. Dhe kjo është me të vërtet për gjithë na krenari e madhe. Ju falenderojmë, kishim derin që intervistu. Falenderit edhe juve për respektin që na bote edhe neve të jemi pjesëmarës në këtë evident me të vërtet transition të sportistëve dhe të Enver Idrizit. Bisedojmë edhe me Xhelal Idrizin, një mik dhe shok i ngushtë i Enver Idrizit. Xhelal, jo pa herë kemi qenë afër Idrizit, edhe unë edhe ti zbashku, kur je i mikëzuar sukseseve të ti, kampion bote, kampion evropian, e kështu me radhë. Po, gjithë herë kemi qenë bashkë dhe është jam gëzu kur e kom njoftu Enveri në Kroaci dhe pej ati jam kënaq me atë kënaqësinë si një mërgjimtar që kom qenë atje dhe kur kishte në afër të gjithë mërgjimtarve, afër ati kur kishte një kampion, i bi kampion botëror në Kroaci. Dhe kjo ishte kënaqësia më e madhe që mund të ta përjetojë një mërgjimtar ose një shqiptar kudo që ka qenë atje. Dhe kjo është rasti i veri që jemi lidhë dhe me kënaqësia e rezultateve të tij dhe sukseseve që e ndiqna edhe ne si shqiptarët në mërgjim. Komuna e Sarajit ka bënë qëllim t'ia lënë emrin e palestrës sportive pikërisht Enver Idrizit, cili është i lindur këtu në Saraj. E përgëzoi komunën e Sarajit edhe kryetarin dhe gjithë organizatorët që kanë bërë një hap të tillë, që neve rrallë herë na ndodh të flasim mërgjimtar, ne amanet e kemi pat çdo herë që kufomat i bëjmë kënepi mërgjimi, po tash kur mërgjimtarët i kthejmë me emrat dhe me vlerat dhe me ato që Enver Idrizi që meriton dhe është krenari e jonë dhe bashkë atje ku ka lindë dhe ku sot emrin, nesër mas disa vitëve mund vije dhe përmendorje e sportisteve të mëdhej. Dhe kjo është një që duhet të vazhdojnë edhe tjerët me kësi mënira të aktivitetet të Enverit edhe gjitha sportisteve tjerë që kanë me vlerë, që duhet me emru shkollat, me emru emrat tonë, me institucionet të ndryshme ku kemi vlera, dhe ne mos flasëm shumë për jo vlerët, por duhet flasëm për vlerët që posedojmë si komë. Çdo vend, çdo trojë dhe çdo cepë të këta. Ju falenderojmë, kishim kënaqësi. Kënaqësi edhe për mua që jam në mesin e kësaj dhe ku vjet emri Enver Idrizit në me një palestrë sportive, ku atje në këtë tokë ka lind, afirmu, ka dalë dhe akthi sot prapë me emrin dhe prezencë vetë, duke gjenë gjallë, edhe duhet vlerë ati respektojmë edhe duke gjenë gjallë, jo të vlasit. Bisedoj me Ismet Krasniqin, presidentin e Federatës së Karatesë të Kosovës. Zoti Ismet, Enver Idrizi është emër i nderuar dhe i respektuar i kombit, vepra e ti, medaljet e ti flasin shumë, ai gjitha sukseset ja ka kushtuar kombit. Ndërsa komuna e Sarajit, apo Saraj ku është i lindur Enveri, prej sante shkolla fillore, do të të palestra sportive kësaj shkolle do të banë emrin e Enver Idrizit, unë besoj se është një hap i qelluar dhe një
do të them kështu një respekt ndaj Enverit dhe sukseseve të cilat i ka arritur Enveri. Po, është një hap i qelluar dhe kjo është arsyeja pse unë si kryetari i Federatës Katet Kosovës kam marrë këtu të ju vizitoj dhe të përshëndes këtë iniciativë. Është një privilegj për neve karatistat, sidomos për karatistat e Kosovës me azhdimin e Shqipërisë, por edhe gjithë kombër shqiptar, sepse Enveri Drizi është një kampion që do ta mban mend gjithë shqiptaria. Ka qenë një karatist unik të them në këtë rast. Dhe unë ju përgëzoj për këtë iniciativë që keni bërë dhe shpresoj që nga kjo sallë, të cilën ju e mërtoni me emrin e Enverit Drizit, të lindin edhe Enverit Driza të tjerë. Dhe nuk dyshoj që nuk do të ketë Enverit Driza, sepse Enverit Driza ka nisë për një sallë të tillë edhe ka vazhdu dhe sot e kemi emrin tina gjithkund në përgjithë arë shqiptarin, po më ju thonë vërtetën si kryetari Federatës Karatet Kosovës, në takimet e mia që kam pas në përgjithë rrugën toksor tash se po na vjen me udhtu në përgara të ndryshme të botës, Evropës, besoni që gjithkund përmend emri Enverit Drizit. Të gjithë e njohin. Pra nuk është i njohur vetëm në shqiptari, që padyshim është në shqiptari, por edhe në botë. Kështu që fëmijët tan ende e marrin shemb nga Enverit Drizi, edhe ende në për fëmijët tan edhe në pakatizat tan, fotografia e Enverit Drizit është në përdhomat e tyre. Dhe është një inspirim shumë i madh për gjithë karatistët e Kosovës, sidomos Kosovës, po besoj që edhe krejt shqiptarisë. Ilber Rexhepin, punëtor sportiv, trener i klubit të karates Shkumbini dhe trener i klubit të skimit Shkumbini nga Tetova. Zot Ilber, morët pjesë edhe ju në ceremonialin e rastit ku shkolla fillore në Saraj, dituria, tashë të tjetë do të mban emrin e kolosit të karates të Enverit Drizi, asë më të e për dhe ju mërëni me karate dhe me siguri e njëfni figurën e Enverit. Kur bëhet fjalë për karateistin e mirë njohur me famë botërore Enverit Drizin, zdo menë që dhe me thonë bëhet fjalë për sukseset e ti ndoshta më të mira në barë komtare, është një gjithë shumë i veçantë të cilën në komuna Sarajt ka marë këtë vendim që sala e sportit të shkollës fillore dituria të ndroj emrin dhe të mbaj emrin e ikonës, me thonë Enverit Drizit, cili ka pasur një rezultat botëror dhe është një shembul për të gjithë sportistët tanë. Këtë vepër, të cilën e bëri komuna e Sarajt, me në krye dy presidentët e saj, ish kryetarin Bekim Muratin dhe të tashmin Blerim Bexhetin, beten shembul se si duhet t'i nderojmë dhe mos t'i harrojmë sakrificën, mundin, lotët dhe djersët atyre të cilët bën bile një pun të vogël të madhe për kombin. Tull, tull, bëhet kull, thot një maksim populore e yna. Drimi i vogël, por i pathyeshëm i kësaj reportaje me shkas, do të mbetet vetëm një segment apo halke zinxhirit, i cili do të ndriçoj gjatë kohë, duke e bërë Enverit Drizin, ish kampionin botëror, dhe karateistin më të mirë të gjitha kohrave në botë në kategorinë absolute, si të pathyeshëm dhe shumë të veçantë nga të tjerët. Enverit Drizi, për fund, duke dëshmuar bujarinë dhe modestinë e tij për sportisti, na tha: "Jam i lumtur dhe krenar që i takoj një kombi siç janë shqiptarët, duke shtuar se karateja i mundësoj të njeh botën, por edhe të mëson shumë gjëra që nuk i ka ditur apo vetëm ka dëgjuar për ato." Këtë rrugë duhet të ndjekin edhe sportistët tjerë.